mban me buk minjera për të ardhur gropa e zezë. Nga 3000 banorë që ka qyteza e Selenicës, vetëm 200 mund të jenë të punësuar. E kjo pjesë ka minjerën, e shihet si më me fat. Nuk punohet as gjikundi, jetojnë me asistencë e emigrim. Është larg Vlorës më shumë se 35 km, por njihet pasi ka në punë të vetmen minjer bitumi në vend. Jetesën e selenicarve u kujtuam ta shohim pas tragjedisë në Ndheut, por edhe ata që jetojnë mbi të vuajnë varfërinë. Djaloshi 24 vjeçar Bardosh Hyseni punonte në minjer për të mbajtur prindrit dhe familjen e sapo krijuar. 10 fëmijët e kësaj shtëpie qajnë të riun, por dhe një krah pune që do të rriste të bijnë. Puna është tepër e rëndë, por ai s'kishte ku punonte vend tjetër. Dhe sa paguhej për atë punë? Sa qëndronte atje? Paga është e ulët, kuptohet. Në bazën ai mund të ketë pasur 130 apo 150.000. Me gjithë të rrugët e tjera mund të vinte rreth 200.000 lekë shi vjetër, kuptohet. Nuk e përballonin dot jetesën e familjes. Me dy pensione, dy pleqë të smur brenda. Dhe më thoni pak, çfarë nuk shkonte aty? Nuk kishte kushte, më thatë? Po kushtet e punës dihet që kanë rënë, nuk janë më ato kushte që ka pasur sistemi i parë. Ka qenë poshtë punove të largojnë. Kjo është puna po dëshë punon, kjo të bësh me privat, nuk e të bësh më me shtet kur i thon. Çfarë kushte ose çfarë sigurie mungonte atje? Po çfarë sigurie atje, të paktën masat mbrojtëse nuk janë, që nga kundra gazi e të gjitha të tjera, kuptohet. Edhe minjera është më e vjetra në Evropë. Paguhen pak për vështirësitë që ka kjo punë. Shtesë marrin për trajtim ushqimor, por minatorët ankohen për kushte të tjera. Marrja nga një firmë private franceze 4 vite më parë nuk ndryshoi asgjë. Unë jam punëtori në tokë, si punoj poshtë. Mund të më shndodhë dhe mua kjo që ndodhë i shokve të mi. Tragedia pa parë. Qam masat, duhet kishë, të ishin masat e shpëtimit atje të ndimoni shokot. Ajrimi, po dhe sigurimi teknik. Masat e sigurimi teknik, janë shumë të dopta, do me thënë. Si pasoj, për shumë, qatë të mund të është edhe paga, për shumë, nuk është mjaftueshme. Zëvendës Ministri i Energjetikës thotë se nuk mund të parashikohen raste të tilla dhe se kontrolli në këtë minjerë është kryer. Reparti Inspektim Shpëtimit të Minjerave e ka bërë kontrollin e kësaj minjere në 31 tetor të 2003-shit dhe ka lënë detyrat për të zbatuar. Sigurisht që në konceptin e avarive, Selenica nuk ka qenë minjere keqe, pra ka qenë një nga minjerat më të mira, le të themi. Është minjera bitum Selenic Sha, e cila funksionon që nga koha e Italisë, por sipas specialistëve ajo nuk ka paraqitur rrezikshmëri. Një ngjarje e tillë si kjo e fundit ka ndodhur edhe në vitet 79, por pa pasojë vdekje. Më së fundi kanë humbur jetën në këtë minjer 5 minatorë dhe dhjetra të tjerë janë plagosur, të cilët kanë gjetur shërim dhe mjekimin e tyre jashtë Shqipërisë por dhe në spitalet brenda vendit. Ajo që duhet thënë është se 5 minatorët, të cilët kanë humbur jetën, kanë hyrë në galeri në orët e para të mëngjesit dhe 150 metra thellë nën tokë ata kanë gjetur vdekjen. Është marrveshja e tyre me jetën. Në minjer gjejnë bukën. Hyjnë çdo mëngjes, pa ditur në do dalin më.